Veprimet e Rusisë në Ukrainë janë një mizori absolute. Në videomesazhin e fundit, presidenti Volodymyr Zelensky tha se ukrainasit po paguanin një çmim shumë të lartë në betejën e vazhdueshme për rajonin e Donbas, duke e cilësuar atë si më brutale në Europë dhe për Europën. Edhe njëherë ai përsëriti kërkesën për më shumë armë nga Perëndimi, siç tha për të siguruar avantazhin ndaj Rusisë dhe për t'i dhënë fund torturës në Donbas. Kostot njerëzore të betejës në rajonin lindor të Donbasit janë te të larta, thjesht të tmerrshme. Kjo do të mbahet mend padyshim si një prej betejave më të dhunshme në Europë. Ne po përballemi me një mizori absolute. Nuk kemi zgjidhje tjetër veç se të ecim përpara dhe të çlirojmë territorin tonë. Sa kaq në një intervistë për jetën televiziv ZDF, presidenti i Ukrainës theksoi se vendi i tij ka nevojë për mbështetje të plotë të Gjermanisë kundër pushtimit rus. Sipas Zelenskit, kancelari Scholz duhet të vendosë dhe të mos përpiqet për krimin e balancave mes Ukrainës dhe Rusisë. Komentet e liderit ukrainas erdhën pas raportimeve se ushtria ruse kishte shkatëruar të gjitha urat në qytetin kyç të Severodonjeckut, duke izoluar atë nga pjesa tjetër e vendit. Autoritetet rajonale thonë se evakuimi civilve, trupave dhe dërgimi ndihmave është tani i pamundur. Mijëra qytetarë kanë mbetur të bllokuar atje në kushte të mjerueshme. Ushtria pushtuese raportohet të ketë shënuar përparime edhe në rajonin e Harkivit për herë të parë në shumë javë. Megjithatë, ofensiva kryesore është ajo në Severodonjeck. Autoritetet ukrainase konfirmuan zbulimin e një varri të ri masiv në qytetin e Buchas pranë Kievit. Sipas policisë lokale, janë gjetur trupat e 7 civilve pranë fshatit të Mirocke, shumë prej të cilëve me duart e lidhura dhe plagë të shkaktuara nga armëzjarri në gjunjë. Sa kaq rebelët prorus në rajonin e Donjeck thanë se të paktën 5 vet ishin vrarë të hënën si pasojë e sulmeve të ushtrisë ukrainase.